A ju kanë ftuar Juve ndonjëherë? Specialja? Jo. Jo, nuk ju kanë ftuar. Në këtë situatë, po thuaj, ju kanë kontaktuar, jo, nuk ka patur asnjëherë nuk ka patur të lashe të tilla. Po ndoshta fton, sorte. Dhe nëse ju fton, çfarë do të bënin? Njëjt ku mos jetë sikur çu sjell këtë bashkëtarët e mi. Normal, do të më. Do të përgjigjeshit. Po, absolutisht. Drejtësisë. Siç kam bërë. Po thuaj se pjesa më e madhe, po gjithë.